Asnjëherë nuk mund të ndoje që kjo ka mbaruar, por për kuzër dhe sa më lartë shkosh ai më vështirë. Moldavia është vërtetë një shumë I fortë. Nuk duhet shkoj Moldavinë në asnjë mënyrë për të ndoje që vetë me të pi, përse për përdovari, për të duhet shkoj si në cilat të eshen e tjera, si shkemi po. Jeni vërtet për të pi, për të duhet gjatë regohet në vëshë. Nuk duhet gjatë në shumë, duhet dhe njerë të afer të duhet për mirë si që është sërpenet. Dhe uroj që nga Moldavia, ne duhet përshmojë vetë të kemë në nga si jamës me dojnë të kemë dy veshë. Histori të faktivit dy finale, ju me dojnë një finale ka. Po të arvejnë. Në drejtën që kur ju kanë baje u e cilin, I thash, ma në meri dhe që kjo kuga për të shku mirë, sepse këta luin të futbol të tivin në majnë tope. Fashi, I në shqyt, kërë bëllë I të safitore për para, dhe top s'keni majnë, atë po në mërejtë, të mësë unë. Shku që, unë nërë në vendëm që të shofë të uroj, sukses të tiri vetë më mirë,